Lëvizja vetëvendosje ka mbajtur takim elektoral me banorët e fshatit Godanc, ku prezantua kandidati për kryetar të komunës së Shtimës, Rushdeja Shari, si dhe u bë prezantimi tre kandidatve për këshilltar në kuvendin komunal të Shtimës, Adem Ramadani, Nebi Maksuti dhe Besian Qamili. Nën kryetari dhe deputeti i kuvendit të Kosovës nga rovet e lëvizjes vetëvendosje Glauko Njufca, tha se vetëvendosje ka zgjedhur Rushdeja Sharin, kandidatin e duhur për kryetar të Shtimës. Konjufca theksoi se tashmë ka ardhur momenti që lëvizja vetëvendosje të qeverisë në Shtime. Ju e dini që në Shtimin e ka udhëheq gjithmonë kjo Partia Demokratike e Kosovës. Dhe sikur se lidhja demokratike e Kosovës që ka udhëheq po dujeva për shembull, për gjithmonë, këtu pushteti PDK-s është stërkeq në mos kaq të madhe sa që i ka braktis kejtë së qytetarët, asë nuk ta shodhët me ta, asë nuk jep logari, pse se me ndonë që nuk ka nevoj, sepse me ndonë që fiturë me ka hazër, se gjithë ka fitu këto, edhe ata janë rahat në ato koltuqet e tyre, edhe me ndonë që me qenë se në Shtime PDK-ja ka fitu vazhdimisht, nuk kemi nevoj asë me punu, asë me odhën logari njerëzve, as me punu me përgjithësi, as me tregu që shpi hargjojnë paret, kështu që po lëzën korupcioni atë, keq përdorime. Kur ka ardhë momenti, mos me duru krimin, edhe mos me qenë së bashku me ata që e kanë degradu komunën e Shtimës, ka dalë kundër kësaj, i është bashku lëvizjes vetëvendosje, dhe tash momenti është që bashkë me Rushdeja Sharin lëvizja vetëvendosje me qeverisë Shtimës. Ndërsa kandidati për kryetar të komunës së Shtimës nga lëvizja vetëvendosje Rushdeja Shari deklaroi se në programin alternativ të kësaj partie janë 6 shtylla kryesore dhe 20 zotime për mandatin e ardhshëm 4-vjeçar dhe se do të ketë edhe shumë projekte të cilat do të realizohen. Ndër të tjera Jashari tha se problemi kryesor është sistemi i kanalizimit. Çka i mungon Godancit? Ne bashkë me aktivistët, bashkë me deputetët në listë kemi evidentu problemet të ndryqimi fshatit, pastaj kemi evidentu problemet në kanalizim, kemi evidentu problemet e ujësjecit, kemi evidentu problemet e rrugve, kanaleve kulluse dhe rrugisave dhe rrugve që lidhin periferinë e fshatit me rrugët magistrale që lidhin Shtimin me Lipjanin dhe Shtimin me pjesë tjera edhe të tranzitit që kemi këtu përpara, edhe pjesën tjetër këtë në kaktarës. Prandaj, një për problemeve akute është çështja kanalizimit. Gjithashtu Jashari theksoi se në qeverisën e ardhshme 4-vjeçare, drejtësia, barazia sociale dhe zhvillimi ekonomik do të jenë baza kryesore e konceptimit të programit alternativ për komunën e Shtimës. Lidhja Demokratike e Kosovës ka mbajtur takim me elektoratin e fshatin Rashinc, ku kandidati i kësaj partie për kryetar të Shtimës, Selim Shabani, ka shpalosur plan programin qeverisës për mandatin 4-vjeçar. Selim Shabani tha se shtyllat kryesore të cilat bazohet programi LDK-s janë zhvillimi ekonomik, zhvillimi bujqësis, zhvillimi infrastrukturës, zhvillimi arsimit, i shëndetësis dhe i mirëqenje sociale, kulturës, rinis dhe sportit. Kandidati i LDK-s për kryetar të komunës së Shtimës premtoi depolitizim në fushën arsimit, si dhe tha se do të hartohen programe për të gjitha nivellet e arsimit fillor dhe të mesëm. Do të bëjmë depolitizimin e sistemit të arsimit. Nuk mund zhvillohet arsimi i politizuar. Politizimi i arsimit e ka sjellë gjendjen që kemi sot në arsim dhe edukim. Prandaj, si Lidhje Demokratike do të punojmë shumë që arsimi të jetë ndort menaxherëve profesionist dhe atyre që do të menaxhojnë mënyrën profesionale me ekspertizë në menaxhimin e institucioneve edukative arsimore. Po jo në bazë të njerëzve politik, po në bazë të ekspertëve që do të hartojnë programe në rënd parë për drejtorinë komunale, do të hartojnë programe të punës për drejtoritë e shkollave, do të hartojnë programe për gjitha nivellet e arsimit prej arsimit fillor deri në arsimin e mesëm. Nuk do të ketë shkollë që të punoj pa programe, nuk do të ketë shkollë që do të pranoj kuadra pa pjesëmarrjen e qytetarëve,
pa pjesëmarrjen e shoqërisë civile, pa pjesëmarrjen e prindërve, nxënës. Menaxherët e shkollave do të jetë njerëz profesionistë. Po ashtu, Shaboni tha se LDK-ja në qeverisje do të kryej lehtësira administrative për rregullimin e dokumentacionit dhe do të ndihmoj fermerët me subvencione dhe grande qeveritare. Do të kryojmë lehtësira administrative për rregullimin e dokumentacionit për përfitime nga grandet dhe subvencionet. Do të përkrahim sidomos fermerët në prodhimin e produkteve ose prodhimeve të bujqësisë intenzive, pend dhe perimet. Do të ndihmohen fermerët me subvencione, edhe nga komuna, po edhe nga grandet qeveritare. Do të punojnë shumë që grandet qeveritare, sidomos subvencionet, të barten prej nivellit qendror edhe të jenë përgjegjësi e nivellit komunal. Në mënyrë që të shmanget burokracia, edhe administrata dhe punë të shumë të atë bujqësve administrative në njërë që ata të vinë të i të përfitimi i subvencione nga nivelli qëndrorë. Shaboni u premtoj qytetarve shtimian që në qeverisin e ti, shëndetsis do t'i kushtoj rëndësi të madhe me qëllim që shëndetsia të jetë në shërbim të qytetarve 24 orë, do të ketë borna esenciale dhe banatore efikase. Kryetari i PDK-s Kadri Veseli para qytetarëve të Lipjanit tha se Lipjani e meriton zhvillimin dhe se të gjitha projekte do të realizohen me kryetarin e ardhshëm të Lipjanit Ismet Hajrullahu. Aktualisht, Lipjani ka stagnim. E dini pse nuk ka ndërmarrës dhe ndërmarrësi aktualisht nuk ka në komunën e Lipjanit. E dini pse largohen ndërmarrësi dhe ndërmarrësia nga komuna e Lipjanit. Se kë kryetari aktual e ka menjen ma te për te bizneset e veta se sa te qytetari komunës Lipjanit. Kjo do të përmundoj me 22 të tonë, do të punoj fuqishëm që qita projektet e premtuara nuk do t'ja projektet në letër, do t'ja projektet të realizuara nga kryetari ynë dhe kryetari juaj Ismet Hajrullahu. Ndërsa kandidati i PDK-s për kryetar të komunës së Lipjanit Ismet Hajrullahu tha se më 22 tetor do të ndodhë ndryshimi i madh, do të jetë fundi i pushtetit shantazhues dhe do të jetë çlirimi i dytë të komunës së Lipjanit. Hajrullahu tha se platforma e tij është kontratë me qytetarin. Ne duam që të gjitha shkollat në komunën tonë të jenë shkollat e pajisura me kabinete të shkencave, kabinete për fizik, kabinete për kimi, kabinete për biologji. Ju e merre me mend, atë mund zhvillohet arsimi në kushte normale për të gjithë nxënësit tonë nëse nuk e kemi këto kabinete. Dhe ajo çfarë është tepër e rëndësishme, ne duam që të gjitha klasat tona, të cilët janë të mbipopulluara me nxënës nga 37 në 40, të ulim numrin e tyre, ta qojmë në 23, që ata të kenë mundësi një arsimimi shumë herë më të mirë se çka pas deri më sot. Nuk do të bënim asgjë nëse në këtë drejtim nuk do të bënim atë çështën revolucionin e madh në zërtimin e qerdheve, e cila ju e dini që vetëm një qerdhe ka në komunin Lipjanit publike dhe ajo është në qytetin e Lipjanit. Dhe ne duam ta ndërtojmë jo vetëm një qerdhe ekstra në Lipjan, por duam të ndërtojmë qerdhe si në Shal, Gadime, Janje, Stadi, Makur. Pra, duam që motrat tona, nënat tona dhe fëmijët tonë, nipat tonë, ju kryem kushte shumë herë më të mira dhe kjo është forca ndryshimit madh që do të realizohet nga data 22 tetor. Kandidati i PDK-s për kryetar të Lipjanit Ismet Hajrullahu ka premtuar edhe përmirësimin e shëndetësisë së Lipjanit dhe një shtëpi të veçantë për të moshuarit. Asociacioni i gazetarëve të Kosovës ka protestuar para objektit të qeverisë dhe kuvendit në mbështetje të kryeredaktorit të gazetës online Insideri, Vebe Kajtazi, i cili u sulmua një ditë më parë. Kajtazi ka thënë se ata që e sulmuan janë njerëz të politikës, të cilët po mundohen t'i ndalojnë të mos raportojnë. Ky sulm ka ndodhur për shkak të punës sime pas një seri shkrimesh që kanë pasur javën e kaluar, sepse personazhi është i lidhur direkt me ato, por këto sulme nuk do të më ndalin, përkundrazi, ka thënë Kajtazi.
ndërsa kryetari AGK-s u ka bërë thirrje organeve të drejtësisë që të merren më seriozisht me këto sulme ndaj gazetarëve, që sipas tij dita ditës po rritet numri i tyre. Vebi Kajtazi u sulmua gjatë ditës së premte në njën nga lokalet në kryeqytet. Për këtë rast, disa persona janë shoqëruar në polici. Kjo nuk është hera e parë që Kajtazi sulmohet për shkak të shkrimeve të tij. Në mesnat ka përfunduar fushata zgjedhore që zgjatin 21 ditë dhe fillon heshtja para zgjedhjeve lokale të së dielës. Zgjedhjet e 6-ta lokale në Maqedoni janë caktuar me 15 tetor, ndërsa do të mbahen në 3480 vend votime në 80 komuna. Raundi i dytë i zgjedhjeve është caktuar 2 javë më vonë më 29 tetor. Fushata zgjedhore për raundin e dytë përfundon më 27 tetor në orën 24.